Alarmi I ngritur nga OBSH për koronavirusin dhe rastet e konfirmuara në vendet fqinje me Shqipërinë kanë sjellë rritjen e masave në pikat kufitare në vendin ton. Syri televizion ishte këtë të martë në dy pikat kufitare që lidhin vendin ton me malin e zi, Muriqan dhe Han Hotit. Nga autoritetet deklarohet se deri tani nuk ka pasur asnjë rast tjetër të dyshuar me simptoma të koronavirusit në këto pika kufitare, ndërsa tashmë janë vendosur edhe dhomat karantinë që do të shërbejnë për raste të dyshimta. Pasmi ndodhet edhe dhoma e improvisuar, dhoma e karantinës, ku të gjithë ato që dyshohen që të kenë simptoma të virusit apo qoftë edhe një grip të lehtë, futen aty për të marrë në pyetje nga mjekët dhe infermierët. Fluksi I qytetarëve që kalonin paraditën e kësaj të martë ishte 8 I ulët, ndërsa nga autoritetet e shëndetit publik në Shkodër deklarohet se po kryen të gjitha procedurat e përcaktuara. Në momentin e parë bëhet izolimi I personit dhe me njëherë strukturat shëndetësore bëjnë gjitha procedurat që personin në vendoset në karantinë, me njëherë në pikën e kalimit dhe I nështrohet një analizët totalisht për të kuptuar. A është një grip I zakonshëm, apo është virusi I cili ne bëhet fjalë. Ka pasur raste? Jo, asnjë rast. Atëherë, personat që janë nga Kina mund të ketë patur në pikat, siç ka një rast në pikën e doganore të Hanit të Hotit, por janë personat të cilët nuk vinë direkt nga qendra ku është virusi, por janë personat të cilët janë nëpër shtetet ballkanike dhe kryen vizita në Shqipëri, por nuk kanë konstatuar që janë të infektuar nga virusi. Pak ditë më parë në pikën kufitare të Hanit të Hotit u ndaluan dhe u ushtruan kontrolle shëndetësore nën turistëve kinezë që vinin nga vendet e Bashkimit Evropian.